Kam zotin Ormen në këtë moment në telefon. Përshëndetje. Përshëndetje. Besoj jeni ndjeni të asaj se çfarë ka ndodhur në orët e fundit në Korçë. Keni një koment? Po. Rrjeti sizmologjik i Gjeumit ka regjistruar në vazhdim ngjarje sizmike të rënda në rajonin e Korçës. Nga monitorimi deri tani shmirën lokalizuar 150 tërmete mbas tërmezit kryesor të datës 1 me magnitud 5.3 Richter. Dhe vetëm ditën e sotme janë lokalizuar 19 tërmete të vegjël, magnituda e cilëve nuk e kalon vlerën 3 Richter. Këto quhen mikrotërmete, të cilët nuk kanë efekte dhe nuk ndihen ose ndihen shumë lehtë në zonën e epiqendrës. Pra si që jetë është e qartë që aktiviteti sismik ka rënë një të ndjeshme, por lëkundet tilla të vogla janë të pranishme dhe do të vazhdojnë për disa ditë. Derisa të ndoset gjendja e ekuilibrit në zonën e Fyrjes dhe do të quhet aktiviteti sismik edhe nga tërmetet e vegjël. E kuptoj. Ndërko, zotë Jormeni, sa të rezikshme janë ditët apo orët në vim? Nuk ka rezikshmëri, për disa ju, si që për shikoni, dhe më thënë edhe nga ndjeshmëria në zonë, të me kalerën vetëm këto të me të dhegje, të cilët vetëm të dhejnë shumë pak. E kuptoj. Dhe ato po vinë duke, magnitudë atyre po vinë duke u zvogluar, të më thënë, serie këtëre magnitudive po vinë duke u shuar. Që do thotë ka është kaluar pra pika e rrezikut. Po, është kaluar pra pika e rrezikut. Nuk ka më goditje të mëdha. E kuptoj. Mirë, zotë Jormeni, faleminderit për gjithsa që sjell në vëmendje në këtë komunikim të radhës për Report TV, për gjithë teleshikuesit të cilët na ndjekin dhe sigurisht që për gjithë ata që jetojnë në Korçë dhe që janë të interesuar për të kuptuar se çfarë po ndodh me valën e tërmeteve atje, tërmete të cilat nuk kanë kursyer banesa, por që fatmirësisht duhet ta themi, nuk kanë shkaktuar persona të lënduar apo edhe viktima. Pra jemi në kuadër të dëmeve vërtet konsiderueshme, sepse kemi disa banesa të cilat janë shëmbur, një pjesë tjetër janë dëmtuar dhe do duhet një ndërhyrje.